Gabim të radhës e vlerëson opozita refuzimin e kryeministrit Albin Kurti që të nisë themelimin e asociacionit, si kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Deputeti PDK-s Gjavit Haliti, që për disa vjet ka udhëhequr delegacionin e Kosovës në KIE, thot se qeveria duhet ta dorëzoj draft statutin e asociacionit për vlerësim në gjykatën kushtetuese. Kushtzimi nga Kosova ose nga qeveria i Këshillit të Evropës është një budallaki dhe avantur e pa imagjinueshme për së cilin politikan në Evropë, për së cilin politikan dhe njëri që merë vesh nga politika dhe merë vesh nga funksionimi i Këshillit të Evropës. Me qëndrimin e Kurtit, deputeti Haliti thot se më së shumti është gëzuar Serbia. E refuzimi kushtëzimit, si pas Halitit, është para përgaditje e kryeministrit për zgjedhje të parakoshme. Albini nuk po guxon me ndërmarr hapat e duhur për ta dorëzuar atje, por mendoj vetëm për një arsye, sepse ai po pret kohën kur do shpallën zgjedhjet dhe të thotë që unë u përplasa me këtë botën dhe duke shfryzu mentalitetin e i cili, ose opinionin i cili nuk është informuar pse duhet dhe pse nuk duhet. Ndërsa kërkesa e ndërkombëtarëve sipas AAK-s do të duhej të trajtohej shumë më herët nga qeveria. Deputeti Pal Lekaj ka qëndrim më të paqartë nëse Kurti duhet ta dorëzojë draft statutin në kushtetuese, në qoftë se ka ende hapësirë për t'u ndëruar qëndrimin shteteve si Gjermania, Franca dhe Italia. Është dash që paraprakisht të koordinohet dhe jo momentin e fundit i thuhet jo. Ne nuk jemi që të krijohet një asociacion me kompetenca ekzekutive, apo me një asociacion teritorial, që do të thotë një autonomi në vete. Por, çdoherë jemi konë që komunikohet dhe të bashkëpunohet me faktorin ndërkombëtar. Për situatën në të cilën gjendet Kosova sa i përket KIE-s, LDK-ja fajson kryeministrin, pasi nënkryetari i saj Lutfi Haziri vlerëson se Kurti e ka ditur qysh moti që asociacioni është kusht. Këshilli i Evropës ka konfirmuar se aktualisht aplikimi i Kosovës për antarësim nuk është në agjendën e mbledhjes së Komitetit të Ministrave, e cila mbahet më 16 dhe 17 maj.